Dhe do të mbetemi tani në jetën shkollore, por do të shohim se ç'bëjnë dy nxënëset tona që me siguri në këtë fund viti shkollor do të kenë probleme me mesataren ose me mungesat e tyre pa arsye. Por ndoshta sot ndodh ajo çudia e madhe që ato të dyja të kenë mësuar dhe të marrin ndonjë notë edhe më të mirë se katra. Për ta zbuluar këtë gjë, ndjekim dhe dëgjojmë tani dy nxënëset. I shohim! O Bela, o Bela, o Bela, o Bela, o Bela, o Bela, o Bela! O Stella, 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 ç'a ke? Ça kam bërë sot, do të habit fare, do të habit. E gjen dot, e gjen dot, e gjen dot. Ke lënë dashurin? Ha, ta ka qefi, ë? Po jo, jo. Kam mësuar për teknologjinë. Hm. Po më raftë pika që ke mësuar ti. Me ça të rast tash? Më të shi mos u tall. Po kam mësuar që kur mora patentën. Po? Pompa e ujit, filtrat e ajrit, frexha, marmita, kolodoku. Shumë mirë. 10 kam për të marrë në teknologji. Shumë mirë. Kemi kimi sot. Ç'ne kiminë sot? Kam ngatërruar shkollën unë? Po nga ty ça s'pres? Bo, bo, apo s'është kjo kimia grifsh fare? Mirë që nuk më ngrente lokali i shkollës, e më në klasë. Mua po ma thua. Kush e shpiku këtë kiminë më? Lënda më koti, më shkatërruse, më lëndë. Ça të them unë? Mëngjes, zysh. Po, zysha. Si ka ardhë zyshe fiks fare, për ty po flisnim. Për, për kiminë pra, e, po i thoja Belës, e, po i thoja Belës unë. Po më thoshte. E, po i thoja Belës që kiminë e kam shumë qejf, është lënda ime e preferuar. Shumë. Sepse është lëndë shumë e, intriguese, si lëndë kështu. Edhe çdo gjë që fillon me kim unë e kam fiksim. Po. Kimi, Kimi Raikkonen, Kim Basinger, Kimono, Kim e vezë, kim pa vezë. Makarona me kim. Po. Më fal, më fal, më fal. Po, ë, përbërësit gazmor të atmosferës. Gazmor, gazor, gazor të atmosferës, po, ate, më tregoj si shpejt tash. Është në atmosferë, që i themi ndryshe në qiell, përbërësi kryesor është azoti. Zoti. Pse çuditesh mi zysha, zoti? Zoti është. A do simbolin e azotit, simbol, kryq. Kryq. A, kryq? Jo, si e kam mi? N, N, N. N, N, se desh ngatrova. Jo, jo, nuk po i tregoj Belës. Jo. Si? Unë nuk di për vete. E pse ofendon ti tash? Unë nuk di as molekulën e ujit, formulën. Avash zyshe me këto provokime se s'ka lezet tash, formulën e ujit e din të gjithë. Ujë, H, 2 O. H. H, H, 2 O. Po, e se thash vetë Kastile. Nga se formohet? Nga H-ja, nga dyshi dhe nga O-ja. A, ti do të dish se çfarë janë H-ja dhe O-ja? O, pse s'e di ti zyshe? H-ja edhe O-ja janë shkronja. Mm. Ndërsa dyshi është numër. Po. Po. Po mi zyshe s'e di, O-ja është atomi i oksigjenit, H-ja është atomi i hidrogjenit dhe kur këto lidhen fort, fort, bëhet molekula e ujit. S'ka ngel atom n'botë pa u lidhur, vetëm ti ngele pa të dashur. Po, zysh, vetitë tretëse të ujit, vetitë tretëse, hë tash më trego. Po të le rehat se... Tani, kur njeriu ushqimohet, kur ha bukë, domethënë... Se kështu i thonë, ë? Po. Pi ujë që ta tresi ushqimin. Dhe kemi ujë me gaz, pa gaz. Jo? A, ti do ato gjërat që treten në ujë. Ça të... Më trego. Nuk i di, jo. Ke... Marrim ujin dhe i hedhim sheqer brenda dhe bëhet sherbeti. Si? Po. Po, edhe pastaj këtë shërbetin e hedhim ke kadaifi, te bakllavaja. Vetë e gjete këtë, ë? Po, po këto hahen për vitri, kështu që vazhdo lyu aty. Formulën? Jo, formulën. Ta pyes mamin? Ta them nesër. A, formulën e reaksionit. Këto t'i thotë Stela se është më shumë e lidhur me formulat. Po? Ku e lamë? Unë do jap një shembull me reaksion. Po, mbaj mend si tani, sikur ka ndodhur para 5 minutash, këtu përpara syve e kam, që kur kam qenë një herë e vogël unë, kam hëngër peshk me kos edhe më ka bërë reaksion. E çfarë reaksioni, zyshe, nuk e ke idenë. Si jo? Unë u shtrova në spital, ti thua jo. Reaksion kimik, nuk e di si i thoni ju kimistët, po ne tjerët i themi helmim këtaj. Nuk i themi ndry... Çfarë di unë për grupin e alkoolit? Po, mirë bëre që më dole në temë, zyshe. Alkooli nuk duhet të pihet, sepse dëmton organizmin dhe të bën tap. Po. Edhe turp të kenë gjithë ata që pinë alkool edhe të vijnë këtu e të japin sqarim vetë për alkoolin, se nuk flas më unë për ato. Po. Kush? Hidroksili. E njeh ti këtë? Jo. Do jetë nga vitet e para zyshe se ata e heqin veten si çuna trendi. S'e njoh. Po? Ta lexoj atë formulën aty. Ë CH CH Na O Na Na O O O Kaq. Ça janë këto formula si artimi zyshe? Si, do më vësh katër, një, prit, katër, ç'është kjo katër, se jemi në fund vitit, s'marrim dot katër tash. Më bëj pyetje se nuk i dihet. Çfarë formohet kur hedhim zink në acid sulfurik? E di, e di, e di, zyshe. Ça formohet? ZNSO4. Ça? ZNSO4. Po pra, këtë po i them. O zyshe, më vëri pesë, nuk u bë qameti. ZNSO4. Mora pesë! Ua! Pesë! Mora pesë! Pesë! Pesë!